Mirë dita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, prap. Unë jam Rimonda. Sot e kam një recetë për juve për një salcë me misht pulës, misht bardh, me spinach, domate, kep, pak hudër, pana. Këtu këmë thonë shlakza në gjëmënesh, po asi ndokët ju i thuni jo hoplapit. Jo hoplapit ishit asaj që është e amet, asaj tjetërës pithë ishi pana në Kosovë, qashto. Me qase, me do erza do sene që aty shkaj këm pas, edhe një djath si parmezan e ka emrin që ajo është kryesori e një shirë shumë të mirë. Është një salcë për oris, edhe, do me thonë një salcë, jo, do të me shkru ndrysh, që ta shpon teket. Është një salcë për shembull e kom bo shpesh me oris, ose me makarona, me pasta, po tash më shkoj menja se sot ndokët kam i bo do kompira, do patate, edhe me patate besoj që i mundet më hongër. Po qysh jo? Veç i merr një patatet, i zini, masani i skuq një pak në fërtere ose në furr, me biber, me pak vaj, me kryp e diçka, nga qësoj salcës edhe ju knaqin. Është një ushqim i mirë, mdokët që shkon shpejt, sepse kretë është me një fërtere, edhe mundi me përgatit për shembull para vakti, sikur unë, e keni gati, tani mas 3, 4, 5 orëve masani, në atë ku mundi me fshia me drejtu, ose me po shkatim teket, e merr një zini kompira patate, ose pasta, ose oris, edhe tani e keni një ushqim gati. Unë e kom po për 4 persona, edhe nuk e dia ja shkruj këtë masën, atja shkruj aty poshtë, po ma mirë ka njëherë pak, ju kom thonë shumë shpesh kam qef dyqysh me bo ushqime sikur me tamen dyqysh, ma spontan kështu. Është një ushqim i përditshëm, do me thonë këtu merr në këtë ide qysh keni qef për mbrëmje, për ndrek, për musafir, për veti, për kush që vjen ose qysh keni qef. Edhe nashtë e keni një di ma shumë, shpresoj shumë që ju pëlqen dhe tash do të fillojmë. Tash për salcën, mas pari ju duhet një fërtere, aty merr në një që keni me kapak. Edhe unë e përdori qëta, dhe qas pak vaj oliri, mas pari, mas mirti me kapak. Tash të shoj. Qëta e komplete, jo se komplete, po ma ka ble vjera ndokët. Qëta ma ka ble vjera të turki. Këshirin e përshqitorit e turki si të keni këtu në Gjermani sidomos ka që si se herë. Tash mas jo nëzhe pak e qes mishin e pulës. Edhe i fërgoj deri sa të skuqen të 2 anë. Ngjyrën sikur qëta me pas mas miki. Pak qëto anash, edhe thash që kalzoj qëto e kam do spinach, e kom ble në shqitore kanë rridhe, ose në shqitore tjera, në atua edhe është blat shpinat, dhe me thonë është gjetat i ka komplet, nuk i ka kështu të copum. Deshta me blet fresk, po s'kish pas për qëta e bleta, i ka 500 gram, po këtu i përdor një metamin, ja nali veç pak të saj. Këtu i përdor një metamin, që shkeni qef, që shkeni marak, edhe këtani këtu i kam do erza, 8 lloj janë këto, edhe mundi me qitë freska si të keni, oregano, majdonaz, borzilok, ose dishka, biber, koq, zi, qëfare që më teket, aty këshër në provone si pas shiës që shi përqen, unë i përdori qëto të grim, se të grim qëndrojnë pak ma shumë edhe se heri kam këtu në fris. Qato, ta shto ta grimi ke, edhe 2 thelba hudër, edhe ato ja qesash të përgumishi. Këtu e kam një ke, edhe 2 thelba hudër, këta është e këmë të qëta pa të vogla. Që qes pak kryp. Edhe pak të përgoj qështo.
Tash, I kam do domate, I keni pa si të vogla, ti prej gjys për gjys. Me qështo. Një grusht. Këtu si tha me mos, edhe këtu si pas të shijës. Ja ma shumë, ja ma pak. Muni mja që 2 copa, ose një 4. Sa do një vetë. Tash, mas janë fërgu kept, ja qes këtë spinacin. Edhe ju thash, si pas shijës, për që ta shtru gjysën për afërsisht, ja qes. Edhe domate që I kom prejnë copa të vogla. Edhe këto tash I fërgoj që shtu bash një 2-3 minuta. Ti përzi mas pari pak. Këto në dohen. Qështu. Tash. Masi gati ullshukit ky spinaci, e kam këtu një shlakzane. Edhe ja qes qështu një për një. Qështu, edhe pak qumsht tani. Një shlakzane muni edhe gjysën tjetër, 2 herë mja qitë kësi shlakzane, po në gjys shlakzane, gjys qumsht. Ka një herë kur I kam 2, ja qes 2. Po sot qështu. Qështu. Edhe tash I qet një shkat kenik si erza, të freskta, të terta, të grime. Qëfar e keni merak që ki ka tit, ka shka s'kam ta këshune në kamerë. Ka barzilak, ka majdanas, ka krejt. Edhe këta ja dha një shijet mirë për që ta qështu. 3 luk të vogla gati. Qështu. Edhe tani e përzi, edhe tash në nxehtësinë e ullt e la qështu me vlu kadal. Tash. Masi janë zi qështu një 5 minuta. Erdhëm ka fundi. Edhe tash këtu duhet mja qita pet edhe do erza. Jo, ose erza. Ja pas edhe pak kryp, ala se kom provu. Provone atyra ka të man kryp, se mos ka qëtë një pet. Kryp. Tani e qes biber zi pak. Qështu. Edhe biber djeks. Si të keni qef, nuk është pa tjetër. Tani në fund do që si djathi. E ka imrin si ku parmesan, ama nuk është bash original. Original normal është shumë ashtë shtret. Këtu shkrojnë parmigiano. është pak sigur falc, normal originali është pak ma I shtnet. Këta e kom bli one, që në qështë është? E kom bli që tër... E mora në revë, a mos e kom marrë në Lidl. Se di sigurt. E qëta, tash me një rinde, ja qet një kitë në ta. Jo krit, kitë gjathin, po sa të keni, unë ja qes pra përsisht I qëto. Qështu. Shërne, pra përsisht që kaq, do se herë lon, sepse kur ta qes me sa një kitë salsën në pjat, ja me pasta ose me oriz, I qes djathë edhe njëherë që shtu pjatës për mi. Edhe këta tash e përzini, edhe e lëshoja për këtë ploqën. Numër 2, e përzi, bëhet tani sikur krem. Salca e përzini mirë, shërnja ka kryp taman, edhe tani është gati. E desht jam ju kallzu me desht, muni edhe që si djathi,
në kocka të vogla mi pre edhe këta mi aqit në ta. Mi herë pëllon ashti masanej Nashti masani aqes, ala s'pe di sigurt. Tash, normal kjo është gati, edhe në qëtë moment muni me menu ose dini për para a doni me bo këtë salcën me hangër me oriz ose a doni me hangër me pasta, me makarona. Si doni për shembull me hangër me oriz, këtë salcën muni që shumë e përgatit për para, edhe tani me lon me pushu, atëherë kur doni me hangër, veç e zini orizin, e qetni me një pjat, edhe këtë salcën që shtuja qetni në pjat në gata asaj, ose okolla më koll që shqim teket juve aty, pak që si djathi për mi, edhe tani e keni gati edhe ju knoq. Me oriz është mirë, po. Basmati rice shkon mirë. Si keni qëtë pasta, për shembull, të këshyri shpagetat nuk i shkojnë, po ma shumë i shkojnë makaronat, pashtja kallzoj do të cilat mu më përgjin, edhe cilat i baj mas shumë të me ta. Tani për shembull ato pastat muni mi zi për para ose në qatë kohë kur e përgatit një salcën, edhe tani ja hekni ujin, ja derni ujin, edhe veç i qetni që tash në ta, i përzini mirë me ta, edhe tani edhe këto i keni gati. I qetni me një pjat, apet që si djathi për mi pak, edhe finito. 2 receta me një salcë, po. Tash, edhe cilat pasta, ose cilat i shkojnë mas shumë ti, më mdukën që ta. Shumë më përqenë ta, dy që shdukën ma interesant. I shkojnë edhe qëta, këto janë të gatshme, kësi tortellini, tortelloni, shkry ka këtu, tortellini, i thujnë në, mëse pas mi thonë gabim, tortellini. Po, këto janë për shembull i kumbli, ku i kumor që të mdukët, i kumor netto, edhe janë të musht me ricotta, edhe me spinach. Këto duhet mi zi nuj në val, deri sa dalin, e dini, besoj që e dini, deri sa dalin për mi në tenxhere për mi valës, që shtu në uj, tani janë gati. Po muni ashtu edhe me pirun minzer. Edhe tash ati tjera nuk isha, amo cilat unë i du mas shumë ti me ta, e kam qëtu një liber, për qëta, tash që ja kalzoj ma mirë në qëta. Bandnudeln. E qata i baj ka një herbile dhe 10 qika. Këm dhe shmati me bo video për juve, po ala për zhahit sën banave on. Janë be, qyqe. Bandnudeln, që shika një mrin shqip. Tja kalzaj. Qëta? Veç pak ma gjona duhet. Në të këshyri. Spaghetti. Spaghetti, thëshë në Itali. Qëta? A pishani qëta? Qëta në Gjermani e kanë imin bandnudeln. E qëto ka njeri baj vetë, qëto shkojnë shumë. Ka pak ma t'holla, pak ma gjona, pak ma trasha. E që si muni me blije, janë normal qështu si kur truq, kur ti blije një paket, qështu janë. Një rumullak. Pa. Edhe qëto do kanë interesant. Okej, u kry. Ta shumë nëse di, unë e kam i bom dokot me pasta. Dokot me qëta. Ose me oriz. Alo, se di sigurt. Nashti i në gjithdoj në fund. Po. Tash u kry video edhe keni pa në fund e vendosa oriz me përdor. Orizin, qata që e kom ble kështu në kese, edhe veç e kom zi, ja kom qitë masa një pak gjalp, e kom përzi edhe u kry. Shka kom po, anime, si për ndark, për shembull jena kon 4 persona, edhe njërë thash të qesë vëtë qëta, por që ke iftar thash hajt pak ma shumë për normal, nuk është e nevojshme, sepse shpesh njeri dijet, syni, thëjnë është ma undë se stomaku. Për që ata ka njëherë duhet, ma pak ka njëherë me hongër është ma mirë, sidomos në qëtë kohën e Ramazanit. Ta po thash apet t'jap si ide dhe t'ju kalzoj shka kumbo dhe tjetër sen. Qëtë ushqim, qëtë salc me oriz, tani i kumbo me atë
brumin e kiflev, jo të kiflev, brumin e simintave, I kom bot kështu do si buk vogla. Shuni veç pak? Normal I baj simintat kështu, e dini jo. Atë videon, besoj që shumica e kam pasur që ata mas shumë të I keni këshyr. Qatë brume kom marrë dhe I kom bove si kulash që shtu të vogël. Që do për me ngjyr, një salatë kom gri edhe do kaqik I kom pasur në furrë. Pak kos, do speca do sejnë që ashtu ka pak I kom qitë, amo jo shumë. Qato edhe janë kon bol. Qata thash ju tham. Okej. Tash, sikur se herë shpresoj që ju ka pëlqyer video, e keni një ide më shumë edhe faleminderit sikur çdo herë, shumë për shikim. Miru pafshmi në video tjera. Ciao!